fundo da TPS? Está vivo o fundo da TPS? Este é o Gusmão, o fundo da TPS. Com quem é assim como é das proteções dos animais? Cá tinha um colega e o administro e passou. As proteções dos animais? Não, foi a porvilha da fundo. Ka qenë drejtues politik në Shkodër, nuk keni bashkëpunuar me të. Si komentoni në një kohë që akuzohet për vjedhjen e fondeve të BE-s? Nuk kam asnjë komentar. Ka qenë drejtues politik në Shkodër, nuk keni bashkëpunuar me të. Si komentoni në një kohë që akuzohet për vjedhjen e fondeve të Bashkimit Evropian? Faleminderit. Për arrestimin e Ilir Beqës, i cili akuzohet për vjedhjen e fondeve të Bashkimit Evropian. Sa si drejtësia të dëgjojmë drejtësinë kaq. Po jo, nuk keni një komentë si politikani ju bashkëtor. Flet drejtësia, kur flet drejtësia është i tjerë. Kur flet drejtësia është i tjerë. Ju lutem, a rrezikojnë këto lloj raste si zoti Beqa që të na penalizojnë me fondet e BE-s sot inaç? Nuk besoj po flasin drejtësia dhe pastaj s'ka më. Ka folur, është në pranë. Pastaj, i cili akuzon për vjetën e fondeve të bashkimit evropian. Mirë. Okej. Do të vëdjo pas. Sa lejohet me po. Në arrestim në Idir Beqa, se cili akuzohet për vjetën e fondeve të bashkimit evropian. Vetëm që kryetarët që nuk komentohet drejtësia. As kuaj ka qenë ish ministri juaj i Frontit Parti Socialiste? Keni koment për arrestimin e ish bashkëpunëtorit tuaj Idir Beqa, i cili akuzohet për vjedhjen e fondeve të Bashkimit Evropian. Për qytetarët shqiptar. Zoti Bashkë, keni